Prania juaj në studio s'është asnjë rastësore. Kjo është pak po e sigurt. Gjithnjë kur jeni në studio keni një gjë për të thënë. Edhe në momentin që un shija ditën e dieshme të gjithë zhvillimet, mënyrën se si shkonte çdo gjë në Maqedoninë e Veriut, si po zgjidhej një shqiptar ose më saktë po merrte detyrën, aq disa do e marri gjërat se si shkojnë nuk i dihet. Megjithatë, besoj ishte lajm dhe rëndësishme. Teksa u lumtoja, kuptoja edhe më shumë se sa ju e njihnit zotin Talat Xhaferi. Edhe jam shumë kurioze të di si e pritët ju lajmin e këti postit rëndësishëm për të dhe sa e njihni vërtet. E para unë dhe Talati jemi miq shumë të vjetër, të pak të 23 vjetë miqësi. Dhe për shkak kësaj miqësie dhe për shkak të afërsisë që kam me Talatin dhe me Aliun, po? Unë këtë ngjarje e dija para se ta dinë njerëzit e tjerë, domethënë, dija që ta bëj kryeministër. Para 2 muajsh, po, para se të edhe arsyen pse është vendosur pikërisht Talati, se Talati nuk është njëri i rastësishëm. Talati është i pari shqiptar në uniformë të ushtrisë Maqedonisë, që la uniformën e ushtrisë Maqedonisë dhe ju bashkangjitur UÇK-s duke marrë komandën e një zone të rëndësishme asaj Gostivar Mavrov. Në 2001-shën. Është i pari shqiptar që u bë ministri i mbrojtjes në një qeveri të Maqedonisë gjatë kohës Gruevskit. Është i pari shqiptar që u bë kryetar parlamentit dhe dy herë madje dhe i pari shqiptar që bëhet kryeministri i Maqedonisë kësaj radhe të veriut, sepse Talati ka qenë i pari shqiptar kryetari i parlamentit të Maqedonisë dhe i pari shqiptar kryetari i parlamentit të Maqedonisë Veriut. Pra edhe pas ndryshimit të. Do të po themi. Pra Talati është i pari disa herë, por mbi të gjitha Talati është njëri me shumë vlera njerëzore. Kuptimin një familjar i mirë, një burr i ndershëm, patriot i ndershëm, një ushtarak shumë i mirë. Edhe është një njerëz që unë jam i bindur që në këto 100 ditë cilët janë vërtet simbolike, por janë shumë të rëndësishme, ai do të arritë të tregojë qytetarët e Maqedonisë, pavarësisht nga komësia, shqiptar Maqedonas, apo dhe ato komësitë e tjera, që jo vetëm që është një shqiptar që meriton, por që do të është një kryeministër i përgjeshëm dhe një shtetar shumë i përgjeshëm. Tani teksa ju bëni të gjitha të civine e zotit Xhaferi dhe mënyrën se si erdhi deri tek posti i kryeministrit. Kam një foto dhe ku jeni ju kam përshtypjen sigurisht me zotin Talat Xhaferi dhe nëse mund të na shpjegoni se për çfarë foto e bëhet fjalë. Është Massimo D'Alema, ish kryeministri i Italisë, e kam përshtypur dje. Talati dhe unë në Rom para 2 vitesh në një drek miqësore, drek pune, sigurisht në atë kohë Talati ishte kryetar parlamenti, D'Alema është një ish kryeministër, por njëri shumë influent në Itali, vjen shpesh edhe në Shqipëri, siç e keni vënë re.